Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ ju njohim me zhvillimet e ditës. Në 30 vjetorin e krijimit të fresh të një fjalimi ndryshe nga herët e tjera, kryeministri Edi Rama për poshtë i shpjegonte të rinjve socialist për kuptimin e fjalës politike, gjë e cila sipas tij është marrë si fjalë e urryer për shumë kohë në kohët që jetojmë, e zgarabitur sa në asnjë kohë tjetër, në asnjë fjalë tjetër, mes fjalëve më të kuqija, por është një domosdoshmëri për funksionimin e njerëzimit. Rama nuk la pa prekur edhe zhvillimet në kampin demokrat. Zhvillohet aktiviteti për 30 vjetorin e krijimit të fresh, i themeluar me 15 janar të vitit 1992 nga një grup të rinj studentë gjimnazist. Qëllimi i themelit të kësaj organizate ishte afrimi i Shqipërisë me mentalitetin dhe konceptin europian të demokracisë. Ndërsa drejtues të saj kanë qenë figura si Pandeli Majko e Ilir Meta. Kryeministri Edi Rama i tregoi të rinjve ndryshimin që ka koncepti i politikës me atë që njihet sot si një fjalë e urryer. Duke pranuar të gjithë problematikat e politikës sot, Rama theksoi se pavarësisht kësaj, ajo mbetet e pazëvendësueshme për bashkëtesën mes njerëzve, dhe se pa të nuk do të ekzistonin kombet. Për këtë ai ftoi të rinj që të bashkohen Partisë Socialiste për të ndërtuar një fidanishte të re politike. Rama e nisi fjalën e tij që me antikitetin, duke përmendur filozof të njohur, teksa theksoi se sensi i politikës është liria. Sipas Ramës, këtë e ndek mes njerëzve, politikës e zgjeron dhe më tek thimi i politikanëve në të shkuarën, teksa nuk la pa përmendur edhe protestën e Sali Berishës më 8 janar, teksa fillimisht solli si shembull për largimin nga politika atë që ndodhi më 6 2021 në Kapitol. Rama tha se u borri një parti e u kthye në shesh xhirimin e një reality show me politikan real për të arratisur pas në kohë dhe se skena të tilla po ndodhin gjithnjë e më shumë. Zgjerimi i hendekut mes njerëzve dhe politikës bëhet edhe më i frikshëm nga lehtësia me cilën politikanët ju kthehen kuajve të shkuarës pasi humbin busullën drejt ardhmes. Fjala vjen kush mund ta parafiturojë dot. Për para sa të ndofte, ato që na panë sytë në 6 janarin e një vitin parë, kur si në harbimin imaginar të një filmi nga ata që shfaqin fundin e botës, u sulmua tembulli i politikës amerikane nga njerëz si të ardhur prej kohës shumë të vjetra. Apo ato që panë pak ditë parë, në 8 janar, as 1 kilometër larg nga këtu, te kobori një partije politike që u kthye në shesh xhirimin e një reality show. E një reality show. Me politikan real, por të arratisur mbrapa në kohë, diku andej nga mesjeta, dhe me godinën e partisë kthyer në kështjell, të cilën disa sulmonin për ta marrë, disa luftonin për të mos e lëshuar. Gjërat pa imagjinueshme, të cilat në vendet ndryshme, në përmasat ndryshme, po ndodhin gjithnjë më shumë. Teksa kryeministri Rama me një fjalim ndryshe i është drejtuar të rinjve të fresh në 30 vjetorin e tij, ka marrë në analizë fjalën politik, për cilën u shpreh se ka hyrë në histori si një fjalë pis, fale dhe një mundësi e krejtë panjohur, që kjo kohë u dha njerëzve për të hyrë në rrjetet sociale si në korridore metroje ku lën zgaravina. Gabojmë edhe kur mendojmë se të merresh me politik, do të thotë ti jesh me doemos. Njëri prej atyre që ti sheh në televizor, që ti sheh në rrjetet sociale, që ti sheh në fushata, që ti sheh në tribuna, që ti sheh në foltore. Sigurisht gabojmë kur ja kthejmë krahët politikës për shkak të këndvështrimit kaq të ngushtë. Ky këndvështrim i cili është e vërteta ka ardhur duke ngushtuar gjithnjë më tepër dhe jo në Shqipëri, po botërisht, si rrjedhoi e impresioni negativ, bombardimi me turlisoj informacionesh dhe imazhesh përmes gjitha kanaleve, portaleve, ekraneve, smartphoneve, ku vjen duke u bërë dallimi mes vërtetave, gënjeshtrave, gjysmë vërtetave që janë dhe gënjeshtrat më të mëdha, e ka qorruar pamjen e politikës si ur bashkëtese që i lidh qytetarët me demokracinë dhe e ka kthyer atë në shinjestër përbuzje, neverie, refuzimi, sidomos tek motrinë. Në 31 vjetorin e themelimit të degës së Partisë Demokratike të Lezhës, ish-kryeministri Sali Berisha në fjalën e tij nuk ka anashkaluar zhvillimet e fundit politike pas protestës së 8 janarit. Berisha tha se Rama dhe Luzim Basha mbajnë peng pluralizmi në vendin tonë dhe se gjatë protestës doli në pa bashkëpunimi i tyre.
Në takimin me demokratët e qytetit të Lezhës me rastin e 31 vjetorit të themelimit të Partisë Demokratike në këtë qytet, zoti Sali Berisha në fjalën e tij tha se Edi Rama dhe Luzim Basha duan të mbajnë peng pluralizmin në Shqipëri. Sipas tij, Rama mori urdhra nga Beogradi në 8 janar. Rama tregoi se ishte autor i dhunës ndaj protestuesve në selinë e Partisë Demokratike me urdhër nga Beogradi. Gjithashtu ai tha se gjatë protestës doli në pas se Rama bashkëpunon me Luzim Bashën. Ska ndodhë kur në historie ajo që ka ndodhë me 8 janar, me një forës politike. Që kemi dalëne, më të fuqishëm se ku, abdit, doli si dritë e djelit, që Edi Rama mbronte me cuba dhe gardist, pengun e ti, kurse ne qëndronim, dhe blindët i hapen. Nuk u gërvishtjen, gjë në botë, që na pengon ne, pa hynë shpinë tonë, nuk ka dhe nuk do ketë. Berisha tha gjithashtu se demokratët nuk do të rrihiqen nga marrja e selisë së Partisë Demokratike dhe se më vonë do të fillojë rithemelimi i partisë. Ju kërkoni shtëpinë tuaj, shtëpia do jetë juaja. Duhet të ngrihemi sipas përcaktimeve statutore në strukturat tona në mënyrë që të kompletoj procesin e plotë të reformatimit Partisë Demokratike apo i themelimit saj, për qenë të gatshëm, për beteja shumë herë më të fuqishme se ajo e 8 janarit, revolucioni ynë nuk ka të ndalur. Për rreth 60 minuta, Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit të Partisë Demokratike zhvilloi një mbledhje me antarësinë e Partisë Demokratike në Berat, ku diskutua në lidhje me çështjen e procesit zgjedhor në të gjitha nivelet në të 71 degët e partisë. Belind Kliçi, e cilësoi këtë proces si një proces të shumë pritur në Partinë Demokratike, për të bërë gati në përballjen elektorale më të shpejtë me qeverinë dhe Edi Ramën. Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit të Partisë Demokratike zhvilloi një mbledhje me antarësinë e Partisë Demokratike në Berat. Mbledhja u zhvillua brenda selisë së Partisë Demokratike në Berat, dyert e së cilës ishin të hapura sot vetëm për demokratët. Mbledhja zgjati rreth 60 minuta, ku diskutuan në lidhje me çelën e procesit zgjedhor në të gjitha nivelet, deri në nivel kryetar dege, në të 71 degët e Partisë Demokratike në të gjithë vendin. Në përfundim të mbledhjes, drejtuesi i saj Belind Kolliçi e ka cilësuar këtë proces si një proces të shumë pritur në Partinë Demokratike, për të bërë gati në përballjen elektorale më të shpejtë me qeverinë dhe Edi Ramën. Lidhje me çeljen e procesit zgjedhor në të gjitha nivelet deri në nivel kryetar dege, pra nga seksioni, grup seksioni dhe dega, në të 71 degët e Partisë Demokratike, një proces që ka nisur në fakt nga data 10 janar dhe i cili do të përfundojë në datën 15 shkurt. Është një proces i shumë pritur në Partinë Demokratike, për shkak se demokratët me zor kanë pritur rifreskimin e strukturave për të bërë gati në përballjen më të shpejt me qeverinë dhe me Edi Ramën, në përballjen elektorale më të shpejt. Gjej rastin të drejtoj një thirrje të gjithë demokratëve, por mbi gjitha të gjithë të rinjve që duan dhe aspirojnë që të kenë një karrierë në Partinë Demokratike, të vinë të bashkohen me ne, të bëhen pjesë e këtij procesi të jashtëzakonshëm, i cili do ta riorganizoj, do ta rivitalizoj, por do ta rifreskoj mbi gjitha Partinë Demokratike në çdo cep të saj. Armiku ynë dhe kundërshtari ynë politik është një dhe vetëm një, ai quhet Edi Rama dhe sigurisht përballë do të na ketë Edi Rama, por dhe gjithë ata që kanë tradhtuar misionin e qendrës në opozitë dhe sot i shërbejnë Edi Ramës. Kolliçi u ka bërë thirrje të gjithë të rinjve që aspirojnë të kenë një karrierë në Partinë Demokratike, që të vinë të bashkohen dhe të bëhen pjesë e këtij procesi të jashtëzakonshëm, që sipas Kolliçit do ta riorganizojë, rivitalizojë, por edhe do ta rifreskojë mbi gjitha Partinë Demokratike në çdo cep të saj. Partia Demokratike publikoi një video ku akuzon presidentin Ilir Meta, kryeministrin Edi Rama dhe ish-kryeministrin Sali Berisha si janë bërë bashkë kundër kryedemokratit Luzim Basha dhe vetë Partisë Demokratike. Sipas Partisë Demokratike, ata janë e shkuara edhe ndaj duan të mbajnë peng Shqipërinë. Teksta publikon një video me deklaratat e Skobar, Metës, Ramës dhe Berishëm për legitimitetin. Partia Demokratike thekson më tej se trekëndshi Bermutës dhe oligarkët që i mbështesin hapur me aktet dhe retorikën e tyre përçarëse të demokratëve, ju intereson qëndrimi në vend numëro, teksta Basha është partneri Shëbave. Por nuk dua të flas për Berishën, dua të flas për të ardhmen e Shqipërisë. Sepse s'kan asnjë ligjë në këtë. Evën, në pikë pyetje,
legjitimitetin e tij. Un kam një marrëdhënie të mirë me Zotin Basha. Nuk janë legjitim. Se s'kan asim legjitimitet. Legjitimitetin e tij. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar thirrur nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka thënë se gjatë mbledhjes se duhet të jenë të hapur ndaj çdo demokrati, e të gjithë për të krijuar një partneritet të fortë dhe aleancë me SBA-n kundër regjimit të kryeministrit Rama, Basha thotë se duhet shtrirë dora për çdo qytetar që do ndryshimin dhe nxjerrjen e Shqipërisë nga kjo krizë e rëndë. Dhe kjo është e vërteta. Vendet të cilat i hapin rrugë ndryshimit, si përmes zgjedhjeve, ecin përpara. Vendet që ndalojnë ndryshimin me lloj-lloj trukësh, qarkullojnë një ditë njerëz, që nuk i lëshojnë kurrë karriket e tyre, që bëjnë sigurikën dhe vinë prapë, apo ndryshojnë kushtetutën për të qëndruar në pushtet. Një herë kryeministër, pastaj president, pastaj prapë kryeministër, janë vendet ku qytetarët nuk i gëzojnë këto liri. Aty jo vetëm që nuk ka një dritë në fund tunelit për tranzicionin, po ka kthim prapa. Dhe asnjë pjesë e shtëpisë tonë, se Forumi është pjesë e shtëpisë demokratike, të mos kthehet në një principat me një feudal i cili mbi të gjitha ka interesin e vet. Jo. Momentin që kjo ndihet, preket, atëherë detyra para e demokratëve është t'japin fund kësaj. Shikoni si 3 herë në ditë se si kërkojnë të më largojnë nga betejë. Të më largojnë nga betejë me lloj-lloj pretekstesh. E kërkojnë treshja tranzicionit. Pothuajse me të njëjtat fjalë. A thua se janë mbledhur në një dhomë të tre bashk dhe kanë thënë, po nuk iku ky, s'kemi gjën të rezi. Dhe në fakt të drejtë kanë. Tonin Marina i bëhet kryetari i parë i bashkisë i cili ndërshkohet për keq menaxhimin e mbetjeve. Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka kryer inspektime në terren duke konstatuar se sasi të mëdha mbetje është të hedhura në territorin e Ramzës. Ndërkohë që kryeministri Rama dhe ministja e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro kanë kërkuar që bashki të buxhetojë me prioritet pastrimin e territorit, pasi në të kundërt nuk do të maratohet buxheti për vitin 2022. Ndotja e Mjedisit në Razën për shkak të mbetjeve të hedhura në mënyrë të jashtëligjshme solli ndëshkimin me gjop ndaj kryetarit të bashkisë së Malësisë së Madhe, Tonin Marinaj. Agjencia Kombëtare e Mjedisit ditën e premte ka kryer inspektime në terren, duke konstatuar se sasi të mëdha mbetje është të hedhura në territorin e Razmës. Kjo ka bërë që menjëherë të aplikohet gjoba prej 500 mijë lekësh të reja, drejt për drejt për kryetarin e bashkisë së Malësisë së Madhe. Gjoba ndaj kryetarit të bashkisë parashikohet nga ligji për menaxhimin e mbetjeve, i cili është miratuar që në vitin 2011. Por ky sanksion që ndëshkon direkt titullar në më të lartë të bashkisë nuk është aplikuar ndonjëherë. Masa ndaj Tonin Marinaj që bëhet kështu kryetari i parë i bashkisë, i cili ndëshkohet për keq menaxhimin e mbetjeve, vjen në një moment kur mjedisi është shpallur prioritet absolut nga qeveria. Pri fillimit të muajit nëntor në të gjithë territorin vazhdon plani i pastrimit kombëtar, në koordinim me prefektet e qarqeve dhe të gjitha institucionet qendrore dhe vendore. Në gjitha takimet e hapura të organizuara me kryetarët e bashkive, kryeministri Rama dhe ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro kanë kërkuar që bashkitë të buxhetojnë me prioritet pastrimin e territorit, pasi në të kundërt nuk do të miratohen buxhetet për vitin 2022, ndërsa mbetjet do të depozitohen vetëm në pikat fundore të licencuara. Vijojmë me një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Vjen të jetë i lartë numri i infektimeve ditore në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se situata në 24 orët e fundit është si vijon. Janë kryer 7023 testime nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, 2163 qytetarë në këto bashki, 1018 në Tiranë, 110 në Shkodër, 95 në Durrës, 86 në Vlorë, 70 në Elbasan, 69 në Fier, 55 në Kamës, 50 në Kurbin, 46 në Gjirokastër, 45 në Lushnje, 43 në Berat, nga 36 qytetarë në Korç, Lezh, 33 në Sarandë, 32 në Pogradec, 27 në Kruj, 21 në Kuqovë, 19 në Vorë, 17 në Patos, nga 15 qytetarë në Gramsh, Mallakastër, 14 në Dibër, nga 13 qytetarë në Dyvjak, Devoll, Dimal, Shijak, 12 në Skrapar, nga 10 qytetarë në Cerik, Tepelen, Përmet, Kavaj, 9 në Delvin, nga 8 qytetarë në Librazh, Peqin, 7 në Puliçan, nga 6 qytetarë
qytetar në Belsh, Mirdit, nga 5 qytetar në Malsinë e Madhe, Kukës, Tropoj, Rogozhin, Selenic, Tropu dhe Maliaj, nga 4 qytetar në Konispol, Mat, nga 3 qytetar në Vaun e Dejës, Has, Libohov, Kolonj, Prenjas, nga 1 qytetar në Puk, Klos, Roskovec, Himar, Kërcyr, janë 20.409 pacientë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 148 pacientë, nga të cilët 17 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orë të fundit ka 3 humbje jetë me SARS-CoV-2 pozitiv, një qytetar nga Berati 78 vjeç, një qytetar nga Tirana 82 vjeç, një qytetar nga Durrësi 88 vjeç. Janë shëruar dhe 882 qytetar gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 207.266 që nga fillimi i epidemisë. Vion të jeti lart numri infektimeve ditore në Kosovë, fatmirësisht gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë viktim. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, vëmë dije se gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 6.008 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 658 qytetar, ndërkohë janë shëruar edhe 160 qytetar, duke çuar numrin e përgjithshëm të të shëruarve në 158.532. Ndërsa në total numri rasteve aktive është 3837. Në 24 orët e fundit janë dhënë 4685 doza të vaksinës kundër COVID-19. Që prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.730.150 doza të vaksinës, ndërkohë 795.476 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë, ndërkohë që janë dhënë 30.281 doza përforcuese dhe 2.162 doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Policia e Shkodrës ka dhënë informacion zyrtar për zbulimin një laboratori droge në Bërdic, brenda një shtëpie, ku sekuestruan 1200 fidan narkotik të kultivuar në vazo, 730 bim të dyshuara cannabis sativa, 64 lampa elektrike, 64 impiante kondicionerësh për pastrim ajri dhe 40 stabilizator elektrik. Gjithashtu është sekuestruar edhe një armë zjarri, fishek luftarak, një automjet dhe 4 celular. Në kuadër të këtij operacioni u arrestuan shtetasit Endrit Mehaj, 38 vjeç, Afil Brahimi, 27 vjeç, Izmir Sakica, 20 vjeç, banues në Shkodër, dhe u shpallën në kërkim Arben Haxhia dhe Ena. Gjithashtu u ndaluan dhe 5 punonjës të OSHE-s, shtetasit Indrit Araboshi, 38 vjeç, shef ekipi pranë OSHE-s, Pavlin Çari, 58 vjeç, shef teknike pranë OSHE-s, Agron Hoxha, 61 vjeç, elektricist pranë OSHE-s, Hektor Lami, 45 vjeç, elektricist pranë OSHE-s, Bledar Ameti, 43 vjeç, lexues i OSHE-s në zonën e Bërdicës. Si dhe filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasin Mir Hadëri, 35 vjeç, koordinatori i zonës së shpërndarjes pranë OSHE-s, për veprën penale shpërdorimit të tyrës, pasi nuk kanë konstatuar lidhjet e palishme të energjisë elektrike në ambientet që ishin përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike me anë të llampave, në zonën që ata kishin në monitorim. Shtetasit e arrestuar Tafil Brahimi, Izmir Sakica dhe Endrit Mehaj, në momentin që është zhvilluar operacioni, ndodheshin në ambientet e banesës që ishte përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Shkodër për veprimet të mëtejshme. Për veprat penale, kultivimi i bimëve narkotike, prodhimi dhe shitja narkotikëve, armbajtje paleje, fsheja e të ardhurave, pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, vjedhja e energjisë elektrike dhe shpërdorimi i detyrës. Thoma Januri zgjidhet zëvendës prokurori për gjithë shëmi Shqipëris. Januri vjen në detyrë pas përfundimit të mandatit 2 vjeqar. Zëvendës prokurori për gjithë shëmë zgjidhet nga radhët e prokurorve të prokurorisë përgjithshme dhe duhet të ketë paktën 10 vjetë përvojë si prokuror në prokurorinë përgjithshme. Zotë Januri ishte kandidatura e vetme që shpreu interesin. Thoma Januri zgjidhet zëvendës prokurori për gjithëshëm i Shqipërisë, teksa ka qenë i vetmi kandidat që ka shprehur interes pas shpalljes së thirrjes për shprehjen e interesit nga prokurori i përgjithshëm për pozicionin e zëvendës prokurorit të përgjithshëm në mbledhjen e prokurorëve të prokurorisë së përgjithshme të zhvilluar me datë 17 dhjetor 2021. Është rizgjedhur me votim unanim kandidatura e zotit Thoma Jano për pozicionin e zëvendës prokurorit të përgjithshëm. Zoti Jano rimërohet zëvendës prokurori i përgjithshëm me vendi
vendimin numër 132 datë 30/12/2021 të prokurorit të përgjithshëm. Zëvendës prokurori I përgjithshëm zgjidhet nga radhët e prokurorëve të prokurorisë së përgjithshme dhe duhet të ketë të paktën 10 vjet përvojë si prokuror në prokurorinë e përgjithshme. Zoti Jano ishte kandidatura e vetme që shprehu interesin. Ai mban postën e shefit të sektorit të përgjimit të komunikimeve elektronike që prej vitit 2006. Zoti Jano ka nisur karrierën në sistemin e drejtësisë shqiptare që prej vitit 1976. Ai ka mbajtur postë drejtuese në prokurorinë e juridiksionit të përgjithshëm me një kontribut të spikatur në luftën kundër krimit të organizuar dhe trafiqeve. Për gjatë periudhës 2002-2004, Zoti Jano ka ushtruar detyrën e zëvendës ministrit të rendit publik. Ai është diplomuar si jurist në Fakultetin e Shkencave Politike Juridike dhe nga Drejtësi, Universiteti I Tiranës, si dhe ka përfunduar shkollën e lartë të Ministrisë së Brendshme. Për gjatë karrierës së tij ka kryer programe trajnimi dhe kualifikime të shumta brenda dhe jashtë vendit në institucionet partnere më të rëndësishme. Ka përvojë akademike disa vjeçare në shkollën e magjistraturës, është autori disa programeve trajnuese dhe manualeve për oficerët e policisë gjyqësorë dhe prokurorët për metodikën e aplikimit të mjeteve të posaçme të hetimit kundër krimit të organizuar dhe marrëdhëniet e policisë gjyqësorë me prokurorin. Gjykata e Lezhës shpalli mos kompetencën duke u dhënë detyrim paraqitje për 4 personat arrestuar për ngritjen e një laboratori për falsifikimin e dokumenteve, mashtrimeve kompjuterike dhe dhënjes ndihmë për kalim të paligjshëm të kufijve. Bëri në gjykatën e Lezhës 4 personat arrestuar për caktimin e masës së sigurisë, si të dyshuar për ngritjen e laboratorit që dyshohet se shërbente për prodhimin e dokumenteve të huaja të identifikimit, të dyshuara të falsifikuara dhe një ambient ku ushtroi aktiviteti dyshuar I mashtrimit kompjuterik ndaj shtetasve të huaj. Pas përfundimit të gjykimit, avokatët e personave të akuzuar u shprehën të kënaqur për vendimin e gjykatës për lënje me detyrim paraqitje për klientët e tyre. Vendosi që fakti për cilin akuzoheshin të pandehurit ka ndodhur në Tiranë. Në këtë moment dhe prokuroria dhe gjykata rrethi gjyqësor kanë shpallur mos kompetencën për të vazhduar më pas hetimit në Tiranë. Gjykata në gjykimin tim dha një vendim të drejtë pasi urdhëroi që 3 prej personave të arrestuar në gjykimin tim në të paligjshme të hetohen me detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe shpallim mos kompetencën pasi nuk ka qenë kompetente as prokuroria dhe as gjykata e Lezhës. Por gjithsesi dëmi është bërë dhe është dëm shumë I madh për të mbrojtur prej meje pasi është aluduar edhe për shkak të lidhjeve apo të gjakut, duke u dhënë lajme të pavërteta. Dhe unë vazhdoj ta theksoj sa herë që dal para jush që dëmtimi më I madh I vjen nga keq informimi, jo vetëm atij personi, po të gjithëve që do të ndodheshin në të tilla kushte. I cimëtimi një lajm të hidhur nga sporti, ndahet nga jeta në moshën 87 vjeçare legjenda e futbollit shqiptar e kombëtares dhe vllaznisë Ramazan Ragami. Ai prej kohësh vuante nga një sëmundje rënde e cila I mori jetën, duke lënë pas një hidhurim të thellë, jo vetëm te familja e tij, por të gjithë komuniteti I futbollit shkodran e shqiptar. Është ndarë nga jeta në moshën 87 vjeçare legjenda e futbollit shqiptar e kombëtares e vllaznisë Ramazan Ragami. Ai ka lindur në Shkodër më 3 prill 1944 dhe që për moshës 12-13 vjeçare dhe para 2-3 vitesh ka qenë gjithnjë protagonist tek futbolli, pra për një periudhë 60 vjeçare pas një shkëputje për asnjë moment. Mbetet një nga futbollistët më të mëdhenj në historinë e vllaznisë e të futbollit shqiptar. Është trajneri I shpresës së Shqipërisë që e kualifikoi atë në 8 më të mirë të Europës në vitin 1983. Si futbolist, për fat të keq ka vetë 19 ndeshje të luajtura me kombëtaren, nga që në ato vite ajo nuk ka zhvilluar shumë ndeshje, brenda një viti megjithatë ka qenë gjithmonë në nivelet e larta dhe madje edhe kapiteni I saj, ndërkohë që duke luajtur me Vllaznin, Partizanin dhe Dinamon, ka në total rreth 90 ndeshje ndërkombëtare. Ragami ka qenë shumë I suksesshëm dhe si trajner me Vllaznin, të cilën e drejtoi për disa vite, duke fituar edhe trofe, ndërkohë që kulmin e tij e ka me ekipet kombëtare dhe kryesisht me atë Shpresa. Në vitin 1983 ku arriti të radhisë atë në mes më të mirave të Europës. Për shumë vite ka drejtuar edhe klubin Vllaznia me shumë seriozitet. Mbetet një emër I madh që meriton shumë respekt e vlerësim për atë që ka arritur gjatë karrierës së tij. Të nderuar televizikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për ju. Bashkë takojmë në edicione të tjera informative. Deri atëherë mirë takofshin.